Ja, ku jemi përsëri së bashku të ndëruar miq, vazhdojmë të diskutojmë elementin më thelpsor të ngërçit politik. Vettingu, drejtësia, reforma në sistemin e drejtësisë, sigurisht në krah të ndryshme. Po zoti Majë, edhe për ta përmbyllur tek elementet që interesojnë qytetarin. Ndërsa lidhur me ligjin për organet e qeverisjes së gjyqësorit, ju e thatë dhe në kronik, gjykata kushtetuese e ka gjetur në përputhje të plot me kushtetutën mënyrën e organizimit dhe funksionimit të organeve të reja të qeverisjes gjyqësorit. Pra, nuk ka prekur në asnjë gërm organet e reja të gjyqësorit. As kë lëgjon, as kë lëpon. Propozimet të opozitës, ju personalisht si jurist, i keni konsultuar, po, thjesht, jo zyrtarisht, po thjesht si jurist. Deri në momentin që opozita ishte pjesë, pra përfaqësuesit të opozitës ishin pjesë e Komisionit të Reformës në Drejtësi, janë marrë dhe diskutuar të gjitha propozimet e fësjela nga opozita. Pas momenti që opozita e braktisi Komisionin e Postashëm të Reformës në Drejtësi, sigurisht që procesi nuk mund të blokoshte, ne vazhduam dhe përmbyllëm deri në fund procesin e bërjes së paketës parë për 7 ligjeve, ndër ku përfshirësht edhe ligji i Vettingut. Tani, absolutisht, deri në momentin që funksionoi Komisioni Reformës në Drejtësi me pjesëmarrjen dhe të opozitës, ishin jo vetëm antarët e komisionit, pra deputetët e opozitës, pjesë e këtij komisioni, por dhe ekspertët e opozitës ishin pjesë e sot edhe bëhet, cilat janë elementet që e kanë bërë ligjin më vlefshëm për të shkëmbyer dhe sigurisht më pak. Nuk besoj që jemi këtu për të komentuar vendimet e gjykatës kushtetuese, edhe pse nuk është se kanë ndonjë interes edhe për publikun. Diskutosh si politikan, nuk je përfaqësues politik dhe juridik. Prandaj edhe un thash që ka një dimension politik reforma në drejtësi. Në kuptimin që produkti që janë ligjet janë produkt i një debati, një atmosfere politike në parlament. Vullnet politik që konvertohet në vullnet juridik. Dhe përsa i përket asaj çfarë zotria tha pak më parë, mirë është që të mos kemi memorin e shkurtër. Shkaku i cili e ndërpreu në mes e më masandaj, si që duket ka qenë një strategji e majorancës, ishte, nëse e mbani mend, ligji për Vettingun, ishte i pari. Po, ligji për Vettingun është fjala më artikuluar politikisht. Ishte ligji par i cili do të testonte nëse ajo marrveshje e 22 korrikut do të kishte jetë gjatësi apo jo. A ishte e sinqerta apo jo. Do të tregonte nëse palët kishin qenë vërtet të sinqerta me njëra tjetrën. Po, dhe ju të opozitë, vizit që ka bashkë, si me reformën teritoriale edhe me reformën e drejtësisë, unë si qytetar dhe gazetar kështu ju kam lexuar. Atëherë, ti shohim dhe ti rikthehemi. Tashmë kemi edhe hapësirën kohore për t'i parë më me gjakftotësi. Ligji i parë ishte ligji i Vettingut. Nuk ishte hapur ende seanca e shtatorit të vjetshëm. Në 30 gusht, kjo majorancë, pa pritur një shtatorin, thirri seancën plenare dhe miratoi ligjin. Ndërkohë, ne kishim ca kohë që ishim duke punuar dhe të gjendur në këtë lloj nguti nga ana e majorancës, ju përgjigjëm njëherë, me që e keni me ngut e kemi edhe ne. 50 amendamente të paraqitura nga ana jonë. Shenjë e kontributit, shenjë e dëshirës mirë për çm pjesë. Që të mos ishte vetëm ligji i mirë, po dhe procesi politik të ishte po kaq i mirë, sepse gjitha syt tjera, kryesisht ato të gjyqësorit, të ndërkombëtarëve, apo dhe të publikut, këtë duan. Në fundit, nuk është se publiku do lexoj ligji për Vettingun, ama ajo çfarë i ngelet në mendje? Jo, ju dëgjojmë ju për të sortuar sa funksional do të jetë sistemi. Ajo që ngelet në mendje është po ky produkt është i mirë sepse palët politike janë marrë vesh. Jo, nëse palët politike vesh siç ndryshuan kushtetutën. Po pikërisht pra. Ishte gjë pozitive. Tani për çështje kardinale, për çështje kardinale siç është reforma në drejtësi, palët do duhet të ishin marrë vesh. Për çështjet qeverisjes, sigurisht që nuk merrin vesh. Këta janë majorancë, kanë programin e tyre. Ne sigurisht që do t'i kundërshtojmë, kanë votat e tyre, bravo qoftë, do të qeverisin deri sa popullit vendos. Për çështjet të cilat te i kalojnë thjesht e vetëm qeverisje 4 vjeçare, po pretendimi është që shkojë 20 apo 30 vjet. Që nuk është thjesht e vetëm në
ose pretendohet të mos jetë thjesht dhe vetëm në interesin e njerëzve palë politike, as të palës tjetër të opozitës, por të publikut, e udhës është që procesi politik të jetë i tillë. Quam amendamentet i flakën. Pra kjo ishte shenja më e parë, më energjike, më energjike, tani edhe e fundit që të lë edhe kohë. Me që zotria ju fut edhe çështjes nëse është gjykata kushtetuese e tillë që certifikon apo jo besnikrin kushtetuese të ligjeve. Ai ligj që sapo tha, i statusit të punësit civil për cilin kemi edhe arsyetimin. E di çka ka bërë Artur apo jo? Nuk e di a ke lexuar apo jo? Jo, për të qenë sinqert. Gjykata kushtetuese ka shfuqizuar sigurisht ato dispozita për cilat unë mund të jem dakord me atë që thot zoti Maj. Por ka shfuqizuar një grup të plot dispozitash, të cilat bëj fjalë për shkeljet disiplinore të magjistratëve, gjyqtar dhe prokuror, me fjalë tjera për ta kuptuar publiku. Një gjyqtar sot apo një prokuror sot mund të bëj shkelje sa të doj, të korruptohet, të jap vendimet pa drejta, të shtyj proceset pa fund, të bëj çdo doj. Sot nuk e merr dot në procedin disiplinor sepse deri sot un kam bërë misione. Jo, është ashtu. Verifikon këshilli lart i drejtësisë punën e 2000 edhe një herë, s'më kuptove. Një gjyqtar që është në punën e shtetit në fund fundit, ka detyrë të tij të jap vendime të drejta, bazuar në ligj. Kur shkel drejtësinë dhe kur shkel ligjin, do duhet më përgjegjësi apo jo? Patjetër. Ky është sistemi, ky duhet të jetë sistemi i drejtësisë. Po pra, sot ligji miratuar nga kjo maxhorancë pa një proces politik me opozitën, pa i qëndruar besnikrisht kushtetut. Sot ai ligj është aq i cunguar sa një gjyqtar apo prokuror mund të bëjë shkelje sa të dojë dhe askush nuk mund ta penalizojë sepse ligji është këtë arsye. Kjo e fundit, domethënë. Kjo është një shenjë e cila tregon ngutin e madh që patëm, furinë e madhe që patëm për ta miratuar në mënyrë të njëjtë. Po, dhe kjo është simptom, kjo është simptom që ka kapur gjithë ligjin dhe shqetësimin e zotit Libe. Për të qenë sinqert, jo, nuk e ndaj këtë mendim me zotin Libe, sepse un personalisht kam qenë edhe vetë antare e komisionit e ish komisionit të posaçëm të reformës së drejtësisë, të paktën deri në periudhën e majit të 2016-s. Dhe më pas u zvendësova nga zoti Vasili dhe e kam shumë të gjallë ende situatën kur kolegët e mi të opozitës krijonin artifica, ngërçe nga më të ndryshme vetëm që të mos dhe kjo gjë nuk ndodhi vetëm me reformën në drejtësi, më kujtohet edhe diçka nga reforma administrative territoriale, pra ngërçe të cilat më tepër më tingëllonin si teka sesa realisht si pretendime të mirëfillta politike. Të lutem, unë nuk të ndërprerva. Më falni sa. Dakor, okay. Dhe unë personalisht të paktën në këtë mënyrë e kam parë. Aq më tepër që kujtoj që pas ndryshimeve kushtetuese ka patur tentativa nga të gjithë anëtarët e komisionit të reformës në drejtësi për që kolegët anë të opozitës të sillnin ndryshimet e tyre, pra këto pikërisht këto 50 amendamente që përmend, që u sollën kur deshët ju dhe jo atëherë kur duhej. Si, dhe njere, për të patur datën se ju jeni dhe anëtarë parlamentit, ne vetëm për këtë mirë është të mos të lutem. Të jemi të vërtet. Të lutem. Në 30 mos u lut hiç sepse e vërteta okay, është. Okej, më lutem mos më ndërprit më atëherë se unë nuk të ndërprit. 30 gushti ka qenë dita ku kemi detyruar që ka patur pra shkollë sa kemi një reformë të cilën pretendojmë të gjithë bashk ta miratojmë në mënyrë të gjithë pranuar, që të ketë legitimitet, që të ketë jetë gjatësi dhe njëkohësisht të krijojmë mbi të gjitha atë qëllim për të cilin u ideua reforma në drejtësi, që ishte të krijojmë edhe njëherë të rikthejmë edhe njëherë besimin tek qytetarët që sistemi i drejtësisë do t'i kthehet qytetarëve dhe do të jetë pikërisht ai sistem drejtësie i drejtë, atëherë unë mendoj që duhet të respektojmë edhe disa afate. Përveç se ta shikojmë në thelb dhe të gjitha institucionet të prekeshin dhe të përmirësoheshin dhe shumë e shumë ligje tjera të cilat ndryshonin jo vetëm institucionet, por sigurisht do të shikonim dhe afatet. Dhe për të realizuar këtë gjë, pra rikthimin e besimit të qytetarëve, që ne po krijonim një produkt që ishte i gjithpranuar, që ishte i legjitimuar dhe që mbi të gjitha ishte ajo që donin qytetarët, patjetër që duhet të respektonim edhe disa afate, të cilat mbi të gjitha nuk ishin vetëm afate të cilat justifikonin besimin e qytetarëve, po ishin afate të kërkuara deri
modifikuar edhe nga faktori ndërkombëtar dhe pikërisht nga ato dy elementë ose më saktë nga ato dy faktorë ndërkombëtare, faktorë ambasadorëve apo edhe Bashkimit Evropian, Bashkimit Evropian njëkohësisht, jo ambasadorëve, Bashkimit Evropian si entitet të tërë dhe institucioni që operon në Shqipëri dhe njëkohësisht edhe ambasadat amerikane të cilët vendosen në disa afate që u pranuan nga të gjithë ne që ishin pjesë anëtarë anëtarë të komisionit të posaçëm drejtësisë, njëkohësisht edhe nga të gjithë legjislatura që po përmbyllet tashmë. Kështu që për të rikthyer edhe një herë atë besim që fola pak më parë, ishin të nevojshëm të respektoheshin këto afate. Ne nuk mund të prisnim tani sa të përmbledhej edhe një herë opozita dhe edhe pse kishte pasur kohën e mjaftueshme për të realizuar këto amendamente dhe për të pasur zërin e saj në këto 7 ligje që derivuan nga ndryshimet kushtetuese, e kishin pasur kohën e tyre, kështu që mendoj që bëni dot, keni arritur deri në një nivel që mund të shkoni vetë. Po pa përfaqësues të opozitës? Jo, sigurisht as nuk u pretendua ndonjëherë, mirë po ka disa afate të cilat duhet respektuar. Dhe nëse dikush tjetër nuk i respekton afatet, nuk mund të bllokonim gjithë procesin për e thash edhe një herë për çështje tekash. Unë paktën kështu e kam çështje tekash apo çështje politike, se kanë teka është tani politike, unë nuk i shoh arsyet politike në këtë pikë, sepse pra aq kohë sa ne miratuam diçka me konsensus dhe meqense këta i pas kishin patur gati amendamentet atëherë. Konsensusi ardhi në sajt të performancës së i Zotit Meta edhe LSI-së. Mos harrojmë se ka pasur vrull shumë të madh nga Partia Socialiste. Mua më takon vetëm ta konfirmoja atë gjë apo. Dhe Zotin Meta deri diku dhe pastaj performanca e tij solli palët në konsensusin. Për mua e pyet gjithmonë Zotin Madhi se është nga njohësit më të mirë kësaj praktike, është pa precedent. 140 ka ligj tjetër të aprovuar, me 100 nuk ka. Prandaj kemi arritur në pikën që pak ligji për dekriminalizimin. Këto dy ndryshimet kushtetuese dhe ligjin për dekriminalizimin kanë marrë 140 vota në parlamentin e Shqipërisë. Të paktën në këtë legjislaturë. Do ngjecim këtu se pa këtë në parlament ju ligjërisht vazhdoni dot më. U zgjodhën pala e shumicës, tash i duhet dhe pala e pakicës. Po sigurisht, edhe një herë, të paktën për sa i përket Lëvizjes Socialiste për Integrim, u bë disa kohë tashmë që nga korriku i vitit kaluar ose ndoshta që më përpara korrikut që është propaganduar në mënyrë të her pashershme për një konsensus dhe për pjesëmarrje të palëve në të gjitha proceset politike që ka vendi jonë aktualisht. Qoftë në zgjedhjet që po vijnë, qoftë në miratimin e institucioneve që u krijuan apo që do të ristrukturohen për shkak të ndryshimeve kushtetuese që patëm në korrik, unë mendoj që patjetër ne duhet të ulemi të gjithë dhe dialogu politik duhet të jetë thelbi të gjithës, aq më tepër për të qenë e drejtë deri në fund, do doja që edhe ky debat mos vazhdoj të bëhet për aq kohë sa ka kaluar. E rëndësishme çfarë do të bëjmë tani me këto institucione që duhet krijohen, pra nuk duhet ngelet reforma ndrejtësi peng i një bojkoti të caktuar. Në fakt, kur i referohemi çështjes nga pikpamja intelektuale, duhet marrësh retrospektivën të tashmën dhe perspektivën. Prandaj e sollëm në vëmendje të shkuarën që dalim me një konkluzion më të qartë. Prandaj sollëm edhe jo rastisht. Unë jo më kot e thash këtë historinë dhe më shova faktit që do duhej që në atë kohë, vjet në gusht dhe në shtator, që të ishte një proces i gjithë pranuar konsensual mundësisht. Duket që zotrin ndoshta e ndesi si performancë bën një pyetje unë si gazetar të provokoj. Performancën tuaj ka pas arsye tim politik në raport me elektoratin? Mbaje mend se do ta them. Pra, ç'a shoh që ende sot nuk i kanë lexuar letrat që kemi çuar ne që vjet. Po i kuptoj domethën, kanë arrogancën, kanë numrat. Në rregull, mund të miratoni siç i miratuan, por harruan pikërisht këtë gjë. Që kushtetuta ka vendosur ca dimensione ku pozicioni ynë është i domosdoshëm. Patjetër. Dhe ajo çfarë them unë sot, që ta përmbyll, është, po mirë më kur na dëbuat vjet. Pse na luteni tani për vetingun? Se kjo është pyetja. Në fakt, jo është Tirana dhe vetingu, jo është lutur, është Zoti Meta që po performon. Po, dhe ka falënderimi jo vetëm personal, po dhe politik të Partisë Demokratike për atë gest që ka bërë për kushtetutën. E mira do të ishte ta kishte vazhduar siç u bë ai pakt edhe për ligjet. Jo koi bashkë të takim, po bashkë nuk të përgjigje. Dhe sot, jo, s'ka lidhje, po ne diskutojmë me atë histori. Po flasim për këtë segment të vetingut. I gjon sot. Vetingu bllokuar, s'vjen opozita. Ja më pyetë shka që thjesht. Po mirë, po kur ne donim ta bënim ligjin së bashku. Mirë e bukur. Ndoshta edhe me këtë lloj përmbajtje siç mund ta ketë sot, po si proces politik të ishte për bashkët. Pse na kërkoni sot?
sepse keni bërë një ligj i cili nuk është sipas kushtetutës, nëse nuk do t'i hanë kohën zotit madh se në mënyrë telegrafike, për shkak të telegrafike. Historia ata kanë thjesht, po ata mbrojnë ato bashkë. Po ç'është këmbë? Po ç'është teoria e djalit? E atij që tha, atëherë po ç'është vërtetë se kjo është histori, më vërtet në momentin e dardh aty me këtë histori. Sot ti s'ke kuptuar dhe s'ke për të kuptuar asnjëherë ndoshta rëndësinë e madhe të procesit politik, po sigurisht që sepse menduat në grupe të shtatorëve që ka përgjegjësi, që do t'ia hidhni këtë gjendje ku është kadam një sistem i drejtësisë, o miguin. Sepse shkuat me ide që po të ishte një tjetër përballësi më i madh i majoritetit. Do ta pranosh anë kap sot sistemi. Po kam ish ministër drejtësie, po që ka gjithë kushtet e veta. Tu e 25 vjet për gjendjen ku është kadam një sistem. Ka aq përvojë politike. Se po të kisha patur një figurë tjetër përballë, do isha edhe më racional. Tregoj pikërisht këtë. Ti tregova racional mos ti pas kolegët e tu, po jo ti ndashësh se ti nuk e ke atë peshë, domethënë ka kryeministri. Profesor partisë jeni, nuk është titull personal. Është ai që më ndan atë kopshë. E kupton tani? Është ai që më bën shumë mirë thotë që nuk e bën pa ne që na kërkoni sot. Po absolutisht po. Sepse këta po keq përdorin kompromisin e 21 korriku. 21 korriku ishte po keq përdorin. Marrveshja ne bëm një tolerancë si majorancë, fal, ne bëm një tolerancë me tre pole. Drejtim konsensusit. Këta tani PS-ja, partia më e madhe dhe PD-ja. Po dhe ishte urdhës që ta vazhdonin këtë proces. Po s'është ky thelbi i debatit. Nuk është ky thelbi i debatit. Bën një ligj siç duan e anashkaluan dhe tejkaluan ky thelbi i debatit. Duan të kapin sistemin jo. Dhe sot thon na e bllokon opozita. Si më bllokon këtë? Unë dua që të kalojmë ke niveli i afrimit dhe jo i largimit, dhe jo rastin zot Davavi të mbrojë zonja Caka. Të mbrojë interesin publik. Lustri i gjithë të deri sondazhin a beson në prismëritë e palëve për dakordsi, të nxjerrë sondazhin në Report TV në Facebook. Zoti Madhi, jo rastisht e solla kur është zëri juaj dhe arsyetimi juaj. Atëherë unë do të thojë së pari sa po përmend që këto janë dy ligje të rëndësishme, qoftë ai dekriminalizimit apo kushtetues ligji mbi reformën e drejtësi, të cilët arritën një rekord numri votash, do të mbeten jo për numrin që ato arritën të miratohen, por për nivelin e zhvillimit të dialogut, të kompromisit dhe dakordësisë të përbashkët. Kjo është një arritje e shkëlqyer në historinë e politikës shqiptare, sepse sa më shumë janë numri i votave që miratojnë, aq më shumë legitimitet dhe aq më shumë garanci dhe jetëgjatësi ka ligji. Të mos harrojmë, ishim përpara një sfide jashtëzakonisht madhe, shumë të rëndësishme, reforma në sistemin e drejtësisë. Reforma në sistemin e drejtësisë nuk merret si një ligj i zakonshëm, por në një pushtet i cili ushton atributet e tij, një lloj siç është legjislativi apo siç është ekzekutivi. Pra është një nga pushtetet shumë të rëndësishme. Dhe pa një akord të tillë, pa një marrëveshje, pa një edukim të tillë që duhet të zhvillohet një debat, një diskutim, i gjithë pranuar mundësisht, ne nuk do të arrijmë në produkt. Të mos harrojmë karakteristike të tërë këtij procesi, un kam pas fatin që të jem ekspert i opozitës në këtë proces, është karakterizuar nga një përplasje e madhe të konceptit se sa duhet të jetë roli i opozitës në tërë këtë përfshirje. Njëkohësisht mos harrojmë që kur opozita para 2 vjetësh është përfshirë në këtë proces, kishte mbaruar pothuajse materiali. Por nuk duhet të hyj analizës teknike se unë mendoj që ka shumë më tepër nevojë të diskutojmë çështjet aktuale që i kemi sot, por nxirret një mësim shumë i madh nga praktika në cilën u miratu pra ky ndryshimet kushtetuese. Ishte nevojë e domosdoshme që të ulet dhe të dialogoj pozit-opozit dhe jo të tregojnë forcën dhe muskujt pikërisht në momente shumë delikate. Jo më kot praktika botërore, legjislacioni ynë dhe gjithë legjislacioni botës të zhvilluar, parashikon disa mënyra të votimit, që është një mënyra e thjeshtë e votimit, mënyra e cilësuar, po edhe vetëm këto, edhe mënyra kushtetuese, që janë këto në vetvete. Këto janë një garanci, jo sepse nuk do të mundet majoranca, një majorancë është një parlament të miratoj ligje, po një garanci më shumë që të jetë kontributor dhe opozita. Dhe nga këtu lind pyetja, sepse duket ne sigur jemi në një bilanc i cili do të gjykojë sigurisht në teknikalitete opinioni nuk niset. Po thot, sa është roli opozitës? Është një opozitë regresive apo është një opozitë e cila kontribon? Unë kam kënaqësinë të them, kontributi i provuar i opozitës ka qenë mjaft i rëndësishëm.
Nuk ka qenë thjesht fasad, ja u them unë, vetëm nga ndryshimet që u bën, masi u rishikua nga Komisioni Venecës, ishin jashtëzakonisht rëndësishme. Nuk qenë një tolerancë, besoj, po për te tolerancës që u dëgjua zëri opozitës, nuk po themi imponuar, po me vullnetin e mirë për ta dëgjuar opozitën dhe për të bërë ndryshimet për ta sjellë atë ligj të gjithë pranuar. Unë besoj që janë ashtu si tha Zoti Ulsi, u vendosën themelet e garancisë. Nuk kemi, unë besoj, nuk kemi reformë dhe nuk ka për të dështuar reforma në qoftë se abuzohet dhe thotë që njëra palë politike po kërkon ta çojë drejt shkatërrimit të reformës ose mos miratimit të saj. Jo, se garancia e saj është vendosur, themelet e saj janë ka frik. Themelet e saj, këtu unë mendoj që këtu është një tekalim çik i retorikës, sepse themelet janë vendosur, janë garantuar nga kushtetuta. Çfarë rreziku parashikon të opozita në tërë këtë proces? Opozitin e rrezikun e përjashtimit, rrezikun e përdorimit, që e kemi këtë edukat në punën tonë, të përdorimit të numrave dhe në mënyrë arrogante të miratohej, pse jo dhe me dyshimin legjitim tonin që të kapesh drejtësia. Tërë ofertat tona dhe në vazhdim janë të tilla që rezervojnë të drejtën për shkak të praktikës. A vini re ju për shemb dhe për ta kapërcyer prapë, se më duket sikur jemi marr dhe ju thash deri në fillim fjalës time, sikur po bëjmë bilancin e një produkti i cili nuk ka përfunduar tërësisht. Kemi sot, a dini që vetëm thjesht për mungesë dialogu, sot është vendosur një situatë ngërçi e jashtëzakonshme, faktor të brendshëm dhe faktor ndërkombëtar po përpiqen që të na çlirojë nga kujngërç dhe kjo vjen për mungesën e vullnetit. Por edhe për mundësinë e numurave që kanë njëra forcë përkundrejt forcës tjetër politike. Pse mos them unë që mund të ishte zhbllokuar situata, mund mos ishte opozita jashtë parlamentit, duke kryer tërësisht rolin e saj, misionin e saj në parlament, nëse do të ishte gjetë mundësia, dëshira, vullneti i mirë për të zhvilluar në dialog dhe për të zgjidhur çështjet. Ashtu si u arrit me ndryshimet kushtetuese sa i takon reformës në drejtësi. Kjo nuk po bëhet. Dhe përgjithsisht ngrihet gishtin dhe vendoset mbi opozitën. Opozita është destruktive. Është një opozitë që rri jashtë parlamentit dhe nuk po jep kontributin e nevojshëm. Fakt, edhe deklarata e ministrit të jashtëm gjerman. Unë me pak unë ju falenderoj për kujtesën që më bëni, por unë do t'u them vetëm një gjë. Do ta lexojmë në disa dimensione. Ja, padyshim, padyshim. E para unë po ju them që nëse ka dy palë, nuk është njëra palë e cila pengon 100%. Po është dhe pala tjetër e cila nuk toleron dhe nuk gjen tërë mekanizmat për të ta zhvilluar të dialog. Dhe pa dialog, sigurisht nuk mundet të arrijet. Tre janë mundësit, unë mendoj nga pikpamje teorike, tre janë mundësit. Ose do të zhvillohet një proces legjitim në parlament, në institucion, dhe kur ky mungon, me një herë aktivizohet procesi dytë i dialogut politik, i kompromisit, i mirëkuptimit, dhe kur ky përsëri nuk funksionon, për një vit institucioni vetë nuk funksionon të gjejë një zgjidhje në Komisionin e Reformës Drejtësi, atëherë mbetet rruga 3. Rruga 3 që opozita ka zgjedh në një lloj mënyre, pse jo për ta detyruar, është mekanizëm demokratik, pse jo për ta detyruar majorancën të ulet. Ju thoni ka penguar opozita që nuk po ecën vetingu. Sigurisht, shumë ligjërësishme. Brenda radhëve të shumë ligjërimit që të kalohet, shumë ligjërësishme. Por unë besoj të kthehesh prapë çaf. Unë besoj që kjo analizë dhe ky konkluzion po keq përdoret. Po keq përdoret për të shmangur, për të shmangur vëmendjen nga një çështje që unë do ta vlerësoje shumë më thelbësore, për një arsye shumë të thjeshtë, se data për të prodhuar një parlament të ri, i cili do të garantojë një proces në vijim që do të ishte shumë i suksesshëm në të gjitha reformat që ka nevojë Shqipëria, është pikërisht reforma zgjedhore, se ka një datë kur ajo nxjerr një produkt, nxjerr parlamentin e ri. Askush nuk kujtohet që pse është bllokuar procesi i dytë, po merremi përsëri se kur nuk jemi në një periudhë zgjedhore, kemi hyrë në periudhë. Dhe po merremi vetingu. Absolutisht, unë jam dakord me Zotin Manje. Vetingu parashikon pasojet, produktin e ti 5 vjet, që unë nuk jam shumë i sigurt nëse do të arrij për 5 vjet. Pra do të bëhet kontrolli të gjithë trupës gjyqësore, prokurore e tjerë për të arritur një konkluzion. Ndërsa unë them në 18 qershor janë dekretuar zgjedhjet. Në 18 qershor, çfarë do të prodhojmë? Do të prodhojmë një parlament i cili nuk do të garantoj cilësinë e tij, atë që pritet për faqësimin? Ne themi po.
Dhe nuk jemi, jo vetëm të garantuar, por jemi tërsisht të sigurt me mënyrën se si është ndërtu ky ligj dhe me këmbgulljen e madhe për ta shmangë ndryshimin e këtij ligji. Partitë mëdha. Po sigurt, jo, unë po ju them, Njera, sot për sot ne po kërkojmë që majoranca të ulet dhe të analizojë nevojën domosdoshmërinë. Majoranca sa është ul, un kam pas dhe rastin, pra ti jemi edhe në komisionin e reformës zgjedhore, po ju them, ka ardhur vetëm thjesht me detyrimin, obligimin për një paketë e cila do të merrte në analizë, më falni, do të merrte në konsiderat ndryshimet e propozuara nga raporti i OSBE Odirit. Pa e dini juve, zotri, që OSBE Odiri ka shkruar raporte që nga viti 92 në Shqipëri, dhe të gjitha raportet janë jo për konstatime të veprimeve në kundërshtim me ligjin, por për nevojën e ndryshimit. Pra ka dështuar faktori ndërkombëtar për të ndërtuar një ligj. Dhe sigurisht pritshmëria ime nuk është absolute deri tek faktori ndërkombëtar. Absolutisht është një faktor ndihmës, absolutisht është shumë i nevojshëm ta asistoj, por un kam praktikën time. Nivelin e pjekurisë neve kemi arritur në mënyrë të tillë të evidentojmë problematikat dhe të kërkojmë zgjidhje. Nëse majoranca vjen dhe thotë unë referoj, analizoj dhe jap zgjidhje vetëm çështjeve të OSBE-s, unë kam frikë 25 vjet kemi shkuar me OSBE-n. Mund shkojmë edhe një 25 të tjerë duke pruar nganjëherë pas çdo zgjedhjes me butre. Atëherë le të marrim një paketë dhe të diskutojmë faktet, cilat janë problemet shqetësuese. Do t'u them një gjë dhe nuk do ta zgjas më sepse sigurisht kolegët do diskutojnë. Shiko, kemi një fenomen shumë të rrezikshëm për fatet e parlamentarizmit shqiptar. Që është? Kemi trafikun brenda parlamentit. Është korrupsion i pastër. Korrupsion ku një deputet, ja u them. Një deputet, dy deputet, tre deputet, pesë deputet shkojnë nga një krah politik në krahun tjetër politik. Dakor? Dhe kjo do të thotë, nëse do të ndashin zgjedhjet, po merr një shembull, 72 deputet majorancës. Kanë ardhur me vota të së djathtë. Fal, 72 deputet. Këtë duhet të analizoj, po do të arrij shpejt në konkluzion. Pra nëse do të kemi 72 një majorancë dhe 68 minorancën, nëse minoranca me instrumenta antiligjor, jo moral, jo politik, blen 3 nga 72-shi, bëhet kjo majorancë. Pra për te i vullnetit politik të popullit, sovranit. Dhe po i them, po çfarë pengese ka? Është gjithsej, besoj për ne që jemi profesionist, 5 minuta për të shkruar dhe për të ndaluar këtë fenomen. Dhe pastaj ne ankohemi pse ka filluar tregtia shitblerja e votës. Po mërë, po kur shitet deputeti këtu, qytetari e tje gjithmonë e ndjen veten jashtë i procesi, jashtë demokracisë së drejtë për drejtë. Atëherë si till i dorzuar përpara këtij fakti që në një lloj mënyre është katërrim për atë që na pret më mbrapa. Dhe e dyta, me insistimin, me apatin, me mungesën e vëmendjes, çfarë doni ti thoni, dhe pse janë bë konferenca ndërkombëtare në Shqipëri, dhe pse janë bë seminare, nuk janë vendosur ende ligjet që të garantojnë dy të drejta fundamentale të sovranit, popullit, referendumet një, dhe ligji mbi nismat legjislative popullore që merren me numër të tjerë. Sa referendumi u bë? Kjo, shiko, nëse doni ju jo, ta koncept mirëshka gjë, nëse ju doni ta mohoni, jo, nëse ju doni e demokracisë. Nëse ju doni ta mohoni, edhe un po e pranoj s'ka gale, un po e çoj në nivelin 0 kontributin ton. A do të jepet fund një herë në nivelin e ndërgjegjësimit të zotit Basha, zoti Alibe. Un ju them, po më pranoj, pranoj dhe gabimet që kam bërë, edhe fajet në qofë se do t'i qoje të tila, por unë shoh për te analizës, si kam dhënë logari për te, jam përgjejës për te, kam hum hera herës dhe mbështetjen e opinionit, apo e zgjezet mi, por sot unë kam një vizion tjetër, kam një ndërgjegjësim tjetër, dhe po ju them, mor çfarë na ka pengu, nuk bëhet ende ligji mbi referendumin në Shqipëri, çfarë na pengon ne të bëjmë ligjin mbi nismat legjislative të drejtë për drejta të qytetarëve shqiptar? Po në qofse i hoqë këtë iniciativat me atëre, në qofse këto nuk e janë ligje komplekse, nuk mund të marrë iniciativa, jo, në qofse ka iniciativë një deputeti dhe në qofse ka një diskutim politik në 81 iniciativën e 20.000 qytetarëve, në qofse ka diskutime tjetra, un po them është një ligj shumë i kritikuar sepse është shumë i cunguar që nga procedura deri në fund fare. Pra shumë i vogël, është një lloj sikur të jetë ligji që është për referendumet në kodin zgjedhor. Kërkohet, unë ju thash, unë kam pas fatin të jem në një konferencë shumë të gjerë që është bërë me ndërkombëtarët këtu dhe sigurisht është vendos më një herë në alarm historia. Pra po ju them, pra e përfundova fjalin duke thënë, çështja është shumë komplekse dhe gjithë ky kompleksitet vjen se ne po vuajmë ende jo nga toleranca, po nga domosdoshmëria për bashkëpunim, për bashkëbisedim, për dialog dhe për gjetjen e zgjidhjes. Okej, kalojmë në spotet publicitare dhe përsëri në studio.
Ju jeni